Mirëmbrëma, mbas mitingut kanë ardhur me një herë veprimet të deputetëve të Partisë Demokratike, siç ka qenë veprimi i fundit i zonjës Albana Vokshi në komisionin për check-upin, ku është përplasur me kryetarin e komisionit, Plaren Ndresën. Kemi gjithashtu deklaratat të tyre që në të ardhmen mund të kalojnë edhe në veprime duke sulmuar dyqanet, nëse në për këto dyqane apo kafene ka njerëz brenda të cilët nuk i bashkohen protestës. Veçse këtu duhet të bëja një parantezë, mos harrojnë që nuk është më viti 97-98, se mund t'ju kthehen pronarët e dyqaneve, dhe pronarët e dyqaneve nuk janë si policia, sepse mund t'i kthehen me të gjata, jo me të shkurtra, si që ka policia. Sepse është pak vështirë që t'i prekësh pronën tjetërit, sidomos në këto kohë ku paraja vihet me vështirësi. Gjithsesi, për diskutuar rreth kësaj teme dhe rreth vazhdimësisë PD-s, unë do të diskutoj sot me një personazh i cili është mik i emisionit tonë, me zotin Ilir Demalia. Demalia, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Demalia, më bëri përshtypje deklarata që kishte bërë Paloka që do sulmojmë dyqanet dhe bizneset nëse këto nuk i bashkohen protestës sonë. Më kujtohet kur beshin këto protestat, ishte Sandër Leshin atë kohë dhe morën t'i afroshin dyqanit një miku timit cili është me PD-n dhe në ato kohë ishte me PD-n. Edhe ishte brenda në dyqan, i kaluan afër ata, tentuan ti dyqanin, ju kishte dalë përpara. Dhe tha, nëse do mpreknin dyqanin, tha, do ishte pak sherr gjatë, tha, nuk mbaronte aty, tha, që ata një biznes, të më godisin një biznes që unë e kam bën me gjakën e djerë, gjatë këtyre 30 ditëve. Po, mendoni që kjo mund të çojë në përplasje civile, se është ajo teori e vjetër që partizanët godisnin një autokolon gjermane. Gjermani dishte 5 fshatra, fshati bashkoj me partinë, se ishte normale, do më thënë, dy duar për i kokja. A mund të funksionoj edhe të ashti kjo? Hila, nuk jemi, prekët dhe ju, nuk jemi situata të tila, sepse shifet dhe, prandaj dhe këta janë të dëshpëruar në maksimum. Janë të dëshpëruar, po nuk kuptoj pëse janë të dëshpëruar këto se njëriun, në hëngë këta edhe njërës pa apë, njëriju nuk mund jetoj vetëm e politikëmë. Po zaten këto janë pjesa më e madhe e kësaj e klasë politike dhe këtyri që përmëndi. Nuk kanë bëtë punë të jetën jetëmë. Nuk kanë qeni i herë të zotët të kryenë jetën e vetë me një punë tyre, shfardo punë. Pra këta kanë qenë si ato grupet e rinisë në kohën e komunizmit, kyshin partijë. Këta janë shifti me Metelezit, shifti Lisjen Bashkurtit, i vite me këputë skuqe në Tiranë, dhe sot është antikomunistë, këta janë. Po ta shofësh PD-n si strukturë, nuk ka as filozofi, as doktrinë politike, dhe nuk ka pas kur. Ka qenë një parti urra burra në ato situatat e 90-s. Nuk kanë pas as i herë qartësi. Nuk kanë as të djatë, as të majtë, as të qëndrës. Por që urë diqen nga një komunisti i fundit në Balkanë, në Europë e lindore, dhe ka kryu një loj mishmashje dhe të ashtë për të mbrojt pasurin e vetë, familjes vetë, për bënd shdo gjë, të pse këshu ka shpëtu, gjithmona i ka kryu situatët të tila, faktor mi për i ka maru vaj, dërkomtarët nuk ke pyesin, jo nuk e pyesin, për dhe më thënë e kanë damkos aty edhe pësot një, nga këto të senatit Gjermani, kishte folë, dhe më thënë, imaginot ashtë i kybën gjithë të përpjekje dhe nuk ka njëri që të negocioj me te, që të ullet të avolin me te, se a kanë hu kryqin si Emiliano Zapata, paf, nuk bëhet më kërë. Ta shi mirë kërë është halin e vetë, te kuptoj, se a i që është përpjekje dhe fundit. Po këta nuk i kuptoj, këta që ndjekin këte, e kuptoj Mulnokës, se ku qkoj Mulnokë pasa liberishën, i kuptoj të tjërët, që janë nja 10-15 veti, 10 veti, okresia, sa ajtë putej do marë, që kanë halin e listës, kanë vush tullën, si veshin, ma me ndikur kështë isha qumshit, edhe zien gjithë qaplen, kusht t'i dali Berishës, si më Berishiste, brejt si flakë të Berishës. Ose ishte në njoni që kalote, ishte në njoni që kalote, shishën i qumshit para, si pune gaz bardit, edhe uzishin gjithë me te, pse e kalove shishën për para. Po, ta shti këta,
këta, dhe më thënë e para, këta talim politikën një janë, si individ, këta nuk në gjallin simpati, këta nuk të ngjallin një ndjenjë dashuri e në kuptimin, se gazi edhe ngjall dashuri, për nuk në gjallin një vje dashuri e si njëri që t'ulesh, pishi kafe, diskutosh i gjë, dhe më ta drujnë, që kanë morë gjithë atë profilin e Saliut, edhe nuk kanë individualitet, dhe njëri që nuk ka individualitet, nuk ka si të ketë impact. Ta një model nuk habitim se flasim, fletë Saliu, flasim ta njësoj. O Ilir, ati që më bëm përshtyvja, unë njëtë shumë njërës të cilët janë opozit me Ramën, se nuk po them janë me Partinë Demokratike, se Partia Demokratike sot mua më ngjan më tepër me një sekt se sa me një organizatë politike që ka një ideologji dhe një ide dhe një objektiv. Por t'ju flasësh këtyre njerëzve për revolucion, ndërkohë që këta kanë ngritur biznese, kanë bërë punë, kanë bërë investime, dhe ti t'ju flasësh për revolucion, dhe këta janë 50-60 vjeçarë që e kanë parë dhe 97-ën, ti automatikisht i ke bërë kundra këta, nuk i ke bërë me Ramën, po kundra i ke bërë ama. Nuk është problemi aty, ju thatë sekt, nuk është sekt, se ato sekteve, ato me gjithë se janë gabim, pa ato shkën e vdesin dhe në fund për sektin. Këta e pedje këta dollën me të gjithë me kolare, me ashtu dollën me bërë revolucion. Pa bëhet revolucion me kolare më në bërë. Revolucionit dhe të veshës tutët edhe... Me tutët edhe me atë edhe bëhet revolucionit në fakt. Në bëhet revolucionit e shi e revolucionit të i në dalim të bëjmë i shëtiti aty venë sa adoleshenë që të gjujnë 5 fishe benzine. Por me që jemi ke revolucionit? A janë gjendje? Se dy rruka, e thashtë dhe dhja një këtyre për të qishe, një djali mirë për kishte, edhe i thashtë, gjdo t'i marë këtyre qytetarja të mërbohë, thashtë. Edhe, problemi është, a janë gjenet a bëjnë, se dy rruka, o do të kënë zgjedhje, dhe do të kënë zgjedhje të qeqo, për ta që kanë halë në numërëve, sa do marën, se e din që kanë rrët, ose do të bëjnë revolucion, a janë gjenet a bëjnë revolucion, ta bëjnë, ti marën armë, ta rëzën armën ma. Po s'kanë mendere, Maria, ose e din fuqin, s'kanë asë fuqi, s'kanë asë forë, nuk kanë asë gatë, se bëjnë se trima, shupajti, që latëzore që jam të mërburë. Të janë latëzore, këdhe nga thotë në Arnokë, dhe si që kësë ka pytë, kësë nuk e ka qamë ndërën për Enver Hoxhën, kësë. Këto që vishin të la këpucët ke Shatrivanin këndër Tiranës, për me dalë kemi tingu ke ajo parada një majtë. Këto së, po këto që, rrenë të nështë a këto të ri që zinë gjohës për Enver Hoxhën, nështë për gjohë. Ta shti, nuk është problemi asë Enver Hoxhën, asë punë Enver Hoxhën, dhe të meremi mo me komunizmin e me Enver Hoxhën, është, e të në thënë një banalitet që nuk ja vle mo, sepse duhet ishe marë fillim dhe nuk e kemi bone këte. Nuk e kemi bone në darjen me regjimin komunizmë, në darjen me figurën e Enver Hoxhën. Pra, kjo ka shkuta që brezit ri që thutë kemi fëllë djali tatë për Enver Hoxhën, se merë veshë. Dohën, kjo duhet ishte bon fillim dhe nuk është bo dhe nuk e ka bo pikërish kësë Sali Berisha. Se kjo grumulloj në partijin e vetë gjithë njerëzit e nomenklaturës edhe ishtë pion të sigurimit shtetit. Të fillu kjo me kërësin e pare, me liderin historike, me gjithë dhe kemi përmenë. Problemi është kishar dobin. Këto posë kënë gjeni me pranu realitetin, ju thatë një gjë me vënd. Ju të gjithë janë me Ramën, unë mësë janë me Ramën, jam në pozitë. Po ja kam thonë sopë ty në dy ditë reshtë, të shtje. Por me ju, ka një mjë arsye, i thash, kujtë me qini isha, me atë e qupin, para dy ditës. Një mjë arsye ka që ngrijës kundër e di Ramën. Po zero arsye për dalë për ju kundër e di Ramës. E vërtatës. Këto nuk e kuptojnë vetën. Këto dhja thanë që ka një sukses i madhë. Se që të tojnë me? Një sukses i madhë. Po sukses. Po ja ishen, do t'i bëjnë 10.000 vetë. Si ishen 10.000 kur, se e pash, kërë grumëllon të tëllim. Po po e t'i bëjnë 10.000 vetë. 10.000 vetë u shpërdanë me orarë kine moje, nuk bëhet asë revolucione, asë kjo... Asë për ndryshë nuk betë, shiko, me 10.000 veta edhe betë revolucion, nëse revolucion betë edhe me 200 veta.
Problemi është që s'kan atë 200 veta. Këtu, do më thënë, 200 veta që kanë dajnë mëndjen për revolucion, pa 200 veta i kanë. Mos, pastaj, këto nuk kanë konceptet qarta më dhe meren me politikë. Mos bindje civile, din këtë qarës? Mos bindje civile ka arë nga Gandizmi, edhe që e bëri dhe në Amerikë Martin Luther King. A, një minut. Këta thanë, do të zhvillojmë në mënyrë krijuese, se këshu ka pasën edhe Ramizi, do zhvillojmë marxizmi në mënyrë krijuese. Pa, e disë që problemi, këta janë shumë ignorant dhe nuk, të pak të nuk njofin asë historinë e zhvillimeve politike të Shqipërisë. Më kupton që kur këtu marxizmi po ngorte në gjithë botën, Ramiz Alia tha, ne do të zhvillojmë në mënyrë krijuese marxizmin. Dhe, o nuk kemi asë India së përëndim. A më kupton, dhe këta dun me zhvillu në mënyrë krijuese Gandizmin. Gandizmi pati një flop të madhë kur tentoj të bënde Ibrahim Rugova në Kosovë, dhe nëse s'do kishe dalu që këja, sot ti Kosovën do t'a kishe serbe edhe me popullësi serbe, se fillun t'u e zbraza ta. Kjo vle për diskutu, po politika, po politika... E diskutojmë sa dush, edhe këtë. Ti pate në rrugovë... Më falj, në Kosovë ti pate një arsim zero. Filove të mësu atë alfabetin e përklasa, sigurisht e Perandorin Otomane 1850-ën. Arsimi të shkoj zero, mjekësia zero, industria dhe zero, atëre, qa harrite ti me mosbindjen civile, një vrim në ujë harrite? Jo. Dhe kur shku në Dayton, që ndëjtën bas dere, thamë, po ne, po ju tha, keni luftu, jo s'kena luftu, atëre, tha, vazhdoni rrugën, tha, vazhdoni me mosbindje civile. Hila, në Dayton, ne kemi shku se bon protest, se ishe dhe Miloševiće dhe Rugova, që mos kalem nga tema në tepë, dhe në Dayton, Miloševiće i ka dhonë lirin Kosovës, kuptimin, ose i ka bo gropën në petër, sepse? Në Dayton mori fund Kosova, super mënd fare. Në Dayton, kër është bo Daytoni, a i nuk pranoj ka qenë, a i ka qenë qujta i mediatori që ishte, ja, rova emrin. Holbrook, ka qenë Holbrook, dhe Holbrook i kërkoj që t'i japi autonomin i ka pas. Ky nuk pranoj, aty ju këthuj në Amerikanë. Jo, zemra tani, filloj me masakrën e Reçakut, se mos ishte masakrën e Reçakut, Kosovën sot. Tani e njën shumë mirë të histori, mos këm gullë kose, asja për, ja than si opcion, gjëtë shkrytme nuk ishte aty për autonomin e Kosovës. Ja than aty pra se kanë qenë takimi të reshës, ishte Holbrook, Rugova dhe Miloševiće. Ne kemi shku nga New York, shku Daytona, gjëja për protest aty para ku boja jo në një bazë ushtarake në Daytona. Tashti problemi është që talentës është e sa vete, po Rugova me politikën e ti e arritit dhe diku të bëjt qështje ndërkomtare Kosovën, marë politikën e ti, se nuk ishe rrug tjetër, ushtarakisht, dhe me që po vjen ke UÇK, ja? Nuk arroj e një njërë, ku kemi gjemi në Rugovën, i thashu luft, se ishim ne, ta mori lirë, ta e keni pyt vetëm për luft, a jemi në gjenin e me bo luft me Serbin. E, ishte e UÇK-ja, UÇK-ja doli që ishte në gjenin e me bo luft me Serbin. E, hila, prit, më zbëm për kjo, e vërteta është, që kur filloj luft, dhe doli UÇK-ja, Kosova të zbras të 700.000 vetë, njënë në zbaktie, nuk njënë ashtu, e lënë Kosovën. Njësoj do t'i kishtë e zbrazur. Njësoj do t'i kishtë e zbrazur, dhe ma dja, mos ki fri. Pra, ta pysim i qik vetën, dhe falimnerit, thanks God, kur thënë këto Amerikë, absolutisht, por mos haro që mbas vidin 95, autobuzat të tërë nisëshin nga qëndrat e qytetet e Kosovare duke shkuar në Perëndim, po emigron të Erinia, njësoj do t'a kishtë e zbrazur Kosovën, vese me UÇK-n u zbraz dhe sensibilizoj Perëndimin. I ikëm ke Kosovë, dhe si unë për thënë këte, që mos kishe qenë Bill Clinton me gjithë të një blenë, që u këthy gjithë politika edhe ndodhi masakra Reçakut dhe Walker. Ashtu, se si po fillojmë të logikojmë. Ishe të zbrazët të dhe zbë ishe se shish pëbot me Ukrajine në burë. Po pra, po mos më përmend Daytonin se nejse, mos bindjet civile të Rugovës. Kalum të që i morëm kohën këtë i gjoj që i kam zekë të që. Oke. Po problemi është i këtyre që i këta... Po ti nga njëherë më rëshqet më diskuton për 24 në vlapë, se unë për 95 në diskutova.
Ta shti për të artë e këta, u me ndaj që këta nuk ka rinë të kuptojnë që të kuptojnë. Ti e imaginon Berishën si Martin Luther Kingu për shumë? Ose Gandhi. Ose si Gandhi. Ata kërë flicin, flicin ava Zerugova, Gandhi, flicin ava Shqeqef me për në... Kjo është gjithkohës në alarm i karikumit dhe 4 orë. E, none, shpunohet të pëngjerja, shpunohet. Të rrugisa e tila. Këto nuk njofin që është mos bindja civile. Mos bindja civile është paralizim i jetës vëndit më nërë paqësore. Shë bënë dhe këto? Unë gritën me matetologike që erdhën blokun dhe i Washingtonin krejt më nërë paqësore. Jo, me dhunë, jo me thyrje, jo me ashtu. Kurse këto zënë, mos bindje civile me Molotov. Po, jam nuk të vjen njëri brapa, pas taj, kur thot ju, situata sot, mo për i, jam e jasë ke qenë ato i dje, unë e më djekë të këto. Kush reagojnje? Njerëzit bile si shifshin këshu me neveri, pëse nga blokoni, pëse nga prishni kjesim. Se jam dhe akord më, në qo se është gjendja kaq e rëndë, si që thonë këta, atëherë do ishe nërejt poplë i gjithë në borësionet, nuk ka nevoj asë për Berisha, asë për njëri, kur gjendja shkon e rëndë, reagon vetë, është instiktive reagimi i poplë. Po s'ka ma, a ka rama korupcion, po mërë ka korupcion, ka këte, ka te, bashkia e Tironës, të merë. Po problemi është që njërëzit kanë kryu një jetë, një stabilitet se këtë ka kapitalizme, do në të kryon mundësit me kryu jetën, edhe nuk dun me ditë ma, pastaj, ajo që njërëzit nuk dun me ditë pare, është që pse do të hekim një qeveri që është në këtë gjendje që është, dhe do të bim atë që ka qenë që i ka bërë këtë një të gjona. Këto flasin dje se ishe gërvish njonin dhe mësërat. Po këta mërë burë, këj Berish mërë ka vrak 4 vetë ditën për dilë mërë, mi ditë bulevardës, dhe nuk i ka hyjë gjemë kom. Këto du në rëzu qeverinë, po këto janë protestat tonë. Pa e di këto që ka bërë Reagan i këtu kërë ka qenë guvernatori Kalifornisë, që qiti tanket e ishkeri me tank studentet se qenë e dojnë gjithë San Franciscon. Po si më qeka kjo punë? Edhe në kohën e Clintonit, mbaj mënd demonstratat në Los Angeles, në Zori Garden komtare, në rrugë. Zori Garden komtare, si qeka kjo dojnë. Po qa shteti atje? Për qa shteti? Ose, si e kaqë popullit fuqishëm, që kështë të është diktaturë, si s'ka ndonë diktaturë, dhe qohë gjithë popullit të rëzënë diktaturën. Janë gjenje të bëjnë këto. Këto nuk rëzënë dëtë, këto nuk rëzënë dëtë asë i lokalë mërgurë. Me ato 5 kalamaj që i kanë aty adoleshentët ashtu mosha, është kujtënë se që pëbëjnë revolucionin francesi i duket vetja si gavroshe, hudhin ato shishën e benzines, për dhe marrë i kaj. Qërnodhi, përfundimi është qërnodhi. Qërnodhi, nuk bëhet asë mos bindje civile, asë revolucion me orarkin e majë. E kemi diskutu i herë. Dhe presin javën tjetër, dhe dalin dhe i herë, dhe, e di që të dëjnë to? Këto në qovë se kishin pas themin 300-400.000 për krasë, do të rrudhën dhe e zgjetë dhe të shkënë 200.000 me këtë që bëjnë. Demalia, do me thënë, këta po tentojnë rritjen e tensionit social. Mirë po... Nuk i ndesë. Po, kam frikë se me këtë protestën, më shumë i bën hajë Ramës për të treguar së pari sa pak janë, së dyti opcioni që kanë, me djegje, me rahje, me... Kam frikë se i bënë më tepër favore Ramës. Absolutisht, dhe njerëzit, dhe jo, nuk është këto kërë e krasënë, pa të shifët ashtë e paralelizmi që bënë, do të ngrijemi si 90. Po ku shumë ngrijë nga këta 90, mërë, se aty kemi qene, ku shumë ngrijë? Sali Berisha që takojë nga Mera Mizelin, e që i bonin planë që do të bonin pëshuralizmi shqiptarë. Skander Gjinushi, aji tjetëri, aji që ka vrapë për i strit në Shkodrë këj, që i ka bo dhe monumentin, plaku urtë. Godo. Godo.
Kush për kush ishin ta që ndrejtën kundër komunizm? Apo kush, apo kryetari i Partisë Demokratike Masalios këy që është në Amerikë kështu. Ti ishte ti kishte mbrojtur tezën me diplomën e shokut Enver Hoxha në 70-ën me ndihmën filozofike shokut Enver Hoxha dhe mas Eduard Selami. Po kush më tani tash e pioni sigurimit? Shkoj të mori dosje, shkoj. Shkoj të mori, pse shkoj të më mor dosje dyja. Ato dosje në autoritetin e dosjes. Do me thënë ti e ke edhe fjalën që zbëhet dot më si 90-ën se s'ka më spion sigurimit. Po nuk e bën sigurimin 90-ën. Ktu e hedh llafin. Ora 90-ën. 90-ën nuk e bën këta. Këta e shpëtuan regjimin. Këta ishin katalizatorë që shpëtuan vala e zemrimit që kishte arrit kulmi. Sa ata që dolën, ne që dolëm pak gjë dokumentuar me gjonat, nuk dolëm asë kishim ndaj platformës, ne jo ishte thjesht një reaksion që i erdhi nga gjithë Europa lindore, na kishte prek funin gjithçka. Morën dhe kur ajo se mos kishte ndonjë Europa lindore nuk do të ndodhte. Sigurisht regjimi toleroi në një farmacë se kishte rrugë tjetër. Kushe sot nuk jena situatë, a kuptok të ku janë të do rezervë komunizmin. Dhe Edi Ramos mund të thujë zdo gjëmbo, mërthuj palaqa, mërthuj maskara, thujë gjitha. Po vetëm komunist nuk mund të thujë. Edi Ramos ka qenë anarkist. Kështu që pasaj, ato që ka bojë Edi Ramos, këto ishin, të shkëshin takime me të Po si ka mundësi mërë, si ka mundësi që nga i që drejtoj pari studentët shpion sigurimi, sot shpion sigurimi, e kemi thoni 100 herë, e me gjithë në radhë, meri analizën fyre dhe këto pasë rëzu komunizmi këto. Po mirë me kemë rëzu jo, që do rëzoni sot? Këto nuk kanë, këto dhe kjo është kultura jonë, Ila, që ne nuk kemi raport me të vërtetën dhe prandaj nuk kemi dhe vlera. Sepse gënjen, ta shi të dali sa liberisha, dhe të predikoj komunizmin, që ka një dhëmalla funit e plakut në kësi komunist në Europën lindore, po është mërmët, bata kisha pas, dhe i thëjshat, dhe da mëllësha mërën, se o tërë me e thonë të këte. Kure di ma jo komunist sot, më mënyrë se vepraj është komunist sot. Komunist dhe hajdut sot. Komunist dhe vrasit sot. Si mërë gjithë, po si të njerët nuk kanë një dignitet për vetë me vetë, ndjekin mrapa një njëri që deklaru me gjithë të prona jo vetëm Shqipëri, por edhe në Bruxelles, edhe në Ungari, Budapest, edhe në Belgjik, edhe kudo, edhe në Hollandë. Po si më këta njërë, da kanë një refleksion me vetë me vetë, si do të dalën, së unë dalë vritën për ty për një ideal, dalë vritën për ty për një motiv, për një të drejtë. Po ti e këso pa hajdutit, do vritën mu për ty që shpëtoj gita me shkëzelin. Ajde, ajde, po si duket edhe këto e kanë hongër lukë në qërbës, ose nuk din bëjnë gjë tjetër, edhe ta shikujten se do tjetën vetëm e Berishën. Po Berishës po i vje mosha biologike me shkun varë, e bashkë me Berishën dhe shkën dhe këta. Se nuk ka këtë mahen tjetër të të. Dhe kjo pasaj, këto mahen ke Berisha, Berisha ma Ramën. Sa të ketë Rama këto për balë, dhe të bëjë palë në Arijut, dhe po të themun që në zgjedhjet e ashme, kam pason 85 vota, si po shkopuna dhe të marrin 95 e lartë. Demalia, jo, në po vazhduan me këtë rrugë. Nuk duan me këtë rrenë, ore nuk ka një gjatë, ti mund më rrejsh mujle, më gënjen, edhe biletar amerikan ka shprej, më gënjen një herë tur për ty, dytë në herë tur për mu. Por unë po sem tjetën, po vetën time nuk kam se ta gënjen më mërë. Njeri u kura rrinë të gënjen vetën, është i smurë. Nuk është më njeri normalë. Se njëri dhe shef më realitetin e prano humin si në gjdo fushë, ore fundja fundit pranën dhe humbjën e jetës, dhe një mosë biologike që të hikim dhe rëgojmë nga si jetë. Ky ka vdek politikisht, po ky sot jam gjallë. është bo si kufon me balsamos me aty, por rrje dhe në katet, nësi hoxha dhe këto po është Allah o i këber, këta janë për tur për burë, këta janë për tur në këto kotë modernitetit, njërës të tilë, gjopë se dogjën ma. Mo ta shkojnë të djegin, a kanë fuqime, po e thejë prapë. Shkojnë të djegin partijin socialiste të bëjnë hi. Shkojnë të morin armë të hynë Ramës kryeministri. Po nuk e bëjnë gjithë se jam vetëm qesharak. Vetëm qesharak. Qesharak. Rama o frëksu, Rama për bukuri ka dalë sot në punë. Ka po punë të veta. Po përgatit të rreni për zgjedhjet. Isa i 25. Ta shi e rremenja thot
pse 25 i le 20 sa me u çaply me një lider. A kupton këtë? Sinqerisht, edhe tragjia dhe komedi. Po pra po, me siguri thot shikoj 25 i 25 ju la shumë këtyre. A e kupton? A e kupton? Këta socialistat, mirë ka thonë Tina Rebnori, këta specialista, në këta mizeri, po të paktën këta nga anë etike, bizë dhe cilën, ajo sot femër, ajo voksi, dhe burët jam besa e bje voksi, bje voksi me komunistët ka qenë, pse i shaka komunistët kjo? A kuptë, të të sërë kërponi, ma! Edhe... Madje një, në qofë se manë mend nga shkolla, një idhull i komunistëve dhe që na e mësosin në shkolla, ka qenë Asim Bokshi. Luftari i Spanjës, po, pra, mëse tash, një ndërprurësit e komunizmit në Shqipëri. A di, po këtë s'kanë... Po, pra, kjo është tashti, se ta fusim këtë bia se bia ka e kjenë non zonjë. Po, po edhe Asim Bokshi, po në qofë se e ledzonë në kujtimet e Petro Markos, ka qenë një personalitet i arzakonshëm, luftar në Spanjë. Po kam pas shumë miqësime, po ti nuk ke dike, kur ishte Madu, quni Petros, kam pas miqës se Madu ka shku dhe shi, gjitha i Madu dhe se për me njëri të palashët, dhe që të më kujto, ojla, mos më hytë nërë, mos më nërë her tjetër. Se dhe Gjekmarka këto, e kënejnë në që gjithë realizmi socialist, po ku ta njofi katonari Gjekmarka, kemi bëdhe flokët me gjejtë ashti, e? Jo, mos e kalon në personale. Jo, mo jo, mos i ka mos i këta njëre se ma kujtove se revoltohen. Qa ka vujta i djali? Djali Petro Markos, një talent i rralë. Një talent i rralë. I pari që i boni poezim, lezoja poezim dhe ati e këtërinë, nuk e përme njëri se është djali. E dali këto të shapaquj. Në bënë dhe kritikë të. Këto, që jonë antikomunista dhe këne në rejnë gjithë ato idhujt e realizmit socialistë. Po këta janë palaqë, more, këta s'kanë ati raport të dinë vetëm, këta janë vetëm kakë sakëri e gjallë, primitivitet i gjallë, i provincialitetit. Nuk kanë kriju këto vetën e vetë, kynë i mungoj 7 vjetë e para, thotë projdi. Kështu që, për mos kalu, të shti, problemi është ki, këto mërë ladhë, a e pesët atë temër, po pak të një femër, mirë mashkullë, se mashkullë të shko me të radhën grështë. Po një femër më rëbua, mere hullë mikrofonet, e shumë banaliteti, po e lejë politikën, si femër më gjallë pështire. Me kryon një gjendje kështë pështire. E femëna, e ka kryu zoti, delikate, e femëna rritmi. Apo i rëmene kësa kjo shota galica kjo? E dhe shota, mëse nga tro shotën në këto gjonën që... Jo, i rëjmenja këtyne, së vëndë rëjshotën. Që që, ila këta janë singerisht janë këtyne në një neveri. Në një neveri. Këta rrudën dhe më shumë, dhe e vetëmja keqen që po bëjnë këta, se këta po e qementojnë pushtetin e Ramës, që kjo nuk është e mirë, asë për zhvillimin demokratik, asë për zhvillimin politik në Shqipëri, dhe asë për vetë pushtetin e gjatë që të korrupton pra nejtë bota e në rëmë pushtetet dhe kur thëmë të 4 mandate po më po 4 mandate ka nejtë Feqeri që është një nga kryeministët më të aftat historisë Anglisë, ka nejtë Koli që i bashkoj dy Gjovanit, ka nejtë kjo mrapa Koli të shqitë Mergjel e ka rase sa dush, problemi nuk është sa mandate, qëfar të bon dhe këto po i lejnë Ramës gjithë pushtetin tavolinë, dhe i këtu ka dy arsye, ose të këto dhe ka shumë mësi që këta janë të korruptum, sepse nuk ka mësi që këto paska një diktatura, një regjim kaq të egrë, diktatura këtu në kutin të që është diktatura, dhe këto pasorokën për ditë zeni në repalate, bo biznese, dhe zhvillohen për ditë, dhe diktatura, e ditë që ka dinë të që atë bo diktatura, diktatura, jo që nuk të le me nërit palate, nuk të le me nërit, po diktatura shkoj timori dhe pjojnë që kisha aty që i këshem qefke halja edhe dvarë dhe litarë. Pra. Okej. Pra. Këto më rëbur. Po këto e kanë me dikjume, këto e kanë pa me filmat e kinostudios. O, Demalia.
Demalia, aktive që kanë këto, këto s'din që kanë, këto s'kanë një objekt, këto s'kanë një objekt për ati që protestojnë. Këto, fakti që dalin e para, se mirë, hajde po dalin për demokrati. Po fakti që ti dil me bluzat pri Berisha, ta shi nga kanë qitë dhe talentin e Lozhanit, me gjishtë dhe frizat, e? Përse do shkojnë fri Berisha, kur Berisha, familja Berishës, që i kishte vetëm dy dhoma i guzhin ke shkolla mi gjeni aty, një palat i ndërtu me punë vëlletare, dhe ati gjotë tjetës, ka pas ati morë Berisha në Tiron, ha? Dhe tashti këto kanë prona diri në Hungari, në Budapest, në Amsterdam, në Belgjik, e prona që i kanë këtu, e milionat që t'japin 500 milion dolar për avokatin, 500.000 dolar, vizdo të 500.000 dolar, që t'japës 500.000 dolar, ila këtu, për avokatin, duhet kesh partën pasori 50 milion. Dhe të dalun për këta, për fri Berisha, për shkojë më të bëlla faqohet Berisha me drejtësin, e ta gjenë kjo se ka drejt. Një, e dyta, këtë tjetër i Lozhanit, shkojën të ngrijen për te, mua nuk më kërëtëset fare për atë se ka ishë ministri brendshëm me gjithë dhajë. Fare më, fare, fare. Po problemi është, unë nuk mund të jem ka qënë dyrë sa të nëskenoj një skenë që e dite e gjithë partia demokratike, e dite e gjithë dhe e lakëse si idiot mas në e vetëm, dhe kërë të ashtë kujton se është me gjithë në nërë, nëskenoj një skenë se këtu edhe njëri unë që ka 100 fajti nuk mund të ngarkosh një gjohë që sështë. Dhe interpretojnë si kur ky ka thënë që është trafikant droge vlaj këti, si quëtë, në Arola. Më mirë, në gjohë, Demalia. Jo, se kjo është sektore, të thënë si kur ky ka qenë gërën si ka gjafaj, vlaj gjafës. Ka qenë, po të gjithë dishin që ishte ka për trafike, ishe dënu një Itali, dhe të bëjtë dënimin, po për rikën Shqipëri, për shumë një shkosë. Ti nuk bërë të zëtëri, ti bërë një inskenim të tërë, po e botë primitiv, se nuk jeni a specialista për botë inskenim, se jeni katonarë. Dhe, futën të si krye katonarë, edhe hangre si dherrin, po në gjithë botën dënu është bëshë inskenima. A i hiko presidenti për përgjime. Si feti atërë, doshin me i futë sigurimit armët, dhe sigurimi ju kështë e futë. Njësoj, pra doshin me i futë sigurimi i pushtë e armët për i strive, dhe ata i thojte, i arrestojte për para mbajtje paleje. Edhe këto, doshin me bopët. Sigurimi kështë e shkodë në qëtone, përshus. Kërse ju jeni amatru, ju kështë e njofin këto fare, të këna veqohet pastaj, kjo është pra që nuk njofin historinë, duhet të lexojnë një çik nga historia para se t'ju futën këtyre. Pastaj qohet ky, pastaj ky me flokët që i ka bosi dik me xhit, ky se masturbojnë njëri tjetrin katunarën, të tmerrshëm. Edhe qohet ky pastaj dhe i thot, më tha Saljani para se të shkonte në burg, unë nuk vdes një herë, unë nuk vdes për ditë, po vdes një herë. O, këto i jo në burë, këto i janë për të rrafë, kemi pas rrafë me shmuda në këtëm Tiranë. Oso të tasim gjithë vitën me ta. A e kupto dhe kyës, pëska saj kyme, se këta, hila. Demalia, se ke punun kino studio, po kjo, këto deklaratë, një minutë, këto deklaratat e Saljani, se kino studio ka bo filma shumë bukur. Por andej nga fundi, filloj një mediokriteti frikshëm. A që të ka bërë në një realizmë, socialist ka qenë, si Maleshi ka bërë. Po pra, nuk jam dakord me ty në këtë pik, po kjo është një pik diskutimin veta. Fakti që ende mbahen mënd, pasajët që i kohen, batutat e njerën e tjedrën, të regon që nuk kanë qenë aq banale, gjithësësi. Po këto deklaratat e tipit, unë nuk vdes për ti të shok, mba një lartë idealin toni në tjetën. Pa se kanë modimë, se gjekmar ka vdes për e rinë, më jemë një kreher të kre flokët. A i sa ti ndërtojmë, Mozaleum Kadares, që Kadares ka bo i zëtë poezi për Stalinin. Nuk ka bo shkrimtar në botë i zëtë poezi për Stalinin, vetëm i të falë Kadares. Kërë sot i bëjmë Mozaleum. Kanë bo, po nëjse. I zëtë jo asë një nuk ka bo. Ajde mi gje i zëtë, a i ka bo i po, ki sashisa, ja kam qitë gjitha,
Po kush po merret mamë të se shkoja në dynjë. Tashi problemi është që kjo që theti, tashi po gazoj një histori me që thepo kinë studio. Ishim ne xhiroishim me Sajmir Kumbarën filmin për Kocibakun për demonstratën e bukës tetë në dorit në Korçë. Edhe na u dojte me Çim Dajën. Na u dojte një sport vezësh. Ki, don, dice me sport në vezë, në vasaj do gërmëllojshin nga rrugitë. Do gërmëllojshin në demonstratë. Ke kësheshi. E o bo, galatë mo dhe kësheshi. Tu s'ku ke rrugitë dhe me kërku një sport vezë, dhe një plak aty, i thejmë, kështu kështu nga duhet një sport vezë, i thejmë, për qa për kësi bakon, edhe a i plak i vjetër, ta, po tha, se është e vërtet, a ditje kësi nuk doli për demonstratë, doli me shit vezë, me sport vezë, edhe i tha me si po ishi ti atëherë demonstrat, e ka figurët, e mora me futën figurat, bo më se filmi, du të them ki edhe historia e asaj kohë, është gazu në mënyrë gënjeshtër, dhe të njëjtën gjë vazhdoj këto, sot, se më ngënjë një ditë, sot kanë atë model me qeprune për kinë studio. Atë model, desë për idearit e partijskë, po ku e ditit, ti e di se si o burgu, sot se ta di ishti, përvalojës në atë burgu, kër të hishi për skati, e kërpet e valja shkopit, e di si bojështi më qelë bësirë. Po, qa t'i thush? Qa t'i thush? Së kanë provu ile, nuk e kanë provu këto. Asë valën e shkopit, asë mylli në për hotelin nga 3 ditë, reshtu pëjtë 9 ditë. Së kanë provu asë i gjomë, këto bojnë trima sot, se e di që sot zërëmot më obotëmi. Të bëjshin së tojën. Edhe gënjen pasaj kuj që nuk desë për ditë, si ti kërcenosh një rjetën, si dridhët a i. Shko me në rrubë brekë, 7 herën ditë. Demalia, kemi një pregatitje të Berishës për të spastruar partinë akoma më tepër, për t'ja lënë bijës së ti, dhe a mund të funksionoj kjo? Po leta, absolutisht. Dhe rrudhëm, ja, mama me në tashi po fja seriozisht. Kjo parti dhe të vi duke u rrush dhe sa dhe të shkrije të farë. Nuk mund të funksionoj mo kjo parti. Sepse edhe po të lartë qoftë, të rojë 1.000 vjetë, e di Rama u rojë jetën e Berishës sa më gjatë. Edhe po të jetë Berisha edhe sa të tjetë, kjo parti nuk mund të... Po themi që u largu Berishën. Baroj Berishën. Këto nuk të adorëzojmë partinë, sepse kjo është kultura shqiptare, ti ke partit e vogla, ti ke takvjenë në thotë kam partit, ti ke dashenë në thotë kam partit. Ka një dhomi guzhinë edhe një sekretarë. Ti ke tjetë dhe nuk të adorëzojmë qëllëtën. Pra, ta mërë menja ty, se ta dorëzoj Nard Noka, Vokshi, kresin e partijës që ti hapë. Pastaj, kjo është si puna e gjdo gjëje ti. Partia Socialiste ka vazhdu të jetojnë sepse ka qenë një parti e strukturume, e nërtume, në mënyrë krejt, organike, kriminale, por vazhdo të jetojnë sot. Kurse këta janë një parti që u kryunë kotë pa ideologi, pa platformë, doli e rëvitore, rrëse qovë sa liberisha, kina mësëjme në redullishta, ura, burra, u puqen aty me spion, me sekretari mije, me hajdut, me qasë u puqen, dolen, edhe studentat, sigurisht nga studentat një pjesë doli, se ishe mije, ishte momenti për shpërthy, pjesë atë jetër që ishin atot kresis, liderat, ato ishin gjithë fut nga sigurimi, edhe ndodhë kjo që ndodhë, nuk gjdo gjë që është, nuk është ndërtu në mënyrë organike, hila desh shpesh. Dhe kjo partije krejo funksionin e vetë për të minu zhvillimi normal demokratik dhe shtetit ju në ditë në Shqipëri. Pra më thujti mu, gjatë regjimit Berishtës, që këto mburës, sot jo NATO, jo traktatit Varshavës, këtë ju në qasojnë të bëdhë ligjet të një jo, e futëm Shqipëri në Europë, lene me janë struktura. Êshtë njësoj se të që dalin Kosovë dhe kështë pirunë me Europën. Lene me Kosovën e qiroj shtetë e bashkumët Amerikës me Anglinë. Lene me qirunë këta Kosovën. Qirunë Kosovën këta. Edhe neve, në shife, Berisha nuk ka funksionu një moment gjatë fuqisë ti si një demokrat dhe si njëri për të ndërtu shtetin e të drejtës. Shqip me qimë boni policinë kër erdhë në Shqipërime. Ky ka vra policinë, ky ka hek autoritetin shtetit. Ore, shteti ka autoritet. Këtu, të mërë të arreston, thot, nuk do të thush asë një fjallë, se shdo fjallë që do të thush, do të
jetë kundra teje në gjyqë. Ti pasaj shkën gjyqë, ashtë gjyqë i përsekët. Jo, a ka, kam unë vreti ka shi spakut, e kam kritika ka shi spakut, sa të hajtë dreqë, kritika parë, që e në jënë bërishën së pyrë, në mënyrën më flagrante, arrestin e shpijë, se ma rëshpijë është kjoje, dhe ditë për ditë ka vërën shpijë. Ose njërojë e mërburë, njërojë e me leni dali për jetë. Se kjo është karagjëznik i spakut, kjo është karagjëznik i shtetë, kjo karagjëznik i sistemi drejtësisë. Në anën tjetër, pse më rëlla për mahen dy standarte nga kjo parti, për këte e ja heqe mandatin, tjetër Olta Gjashkës e sorëllatin. Kusë është Olta Gjashka? Ka vjetë shkoj dhe ajo në burg, nga gjitha kratë. Pra, a ka vrejtë, mi për, o do t'i bindemi një autoriteti, që është drejtësia e që vendos, ose për ndryshe, hajde ta bëjmë lasht në gjenje naturale, si që tha mase Thomas Hobbes, kur tha, ishte kundër monarkisë, për tha më mirë një monarki absolute se anarki, se nuk e di kush është kush. Dhe kjo është që kemi ka ndonë të Shqipëri, ke vra shtetin, për nuk vritë shtetin për ditë, vritë shtetin 97, vritë shtetin 98, vritë shtetin 2000, vritë shtetin të, ku të shkosh? Dhe ja ku ka arë. Përndaj kjo parti, për themon, kjo nuk mund funksionoj më. E para nuk ka element, e para nuk ka, nuk kupton gjendjen e vetë, se është si puna ati krimit më, krimit del me krim. Me që përmende Argjitën, Argjita e di se të ka bo. Berisha e di më mjështë të tyre se mund se të kanë, bilet ne nuk di ma si gjo që a din ata. Dhe tashi do të majnë me përmjet tyre me todave që të rrujnë, edhe vetën nga dëshkimi, edhe të rrujnë dhe pasurin. Kjo është, dhe kështu dhe me gjithë të tjetë, dhe ka kao tjetë ati kanë, por të pakëtën këta socialistët, ja kanë arrestu një 10 vetë dhe nuk thojnë Allah që Spaku është kriminal. Ore, kuptoti këtë delë për ditë, thotë krimi, i lirë meta. Po mirë më këta njërës, ajte më të arrëzëm e lirë amës tante. Po këta njërës që dalin për i lirë metën, të dalin për Sali Berishën, të dalin për Argjitën, për shfarë, në tregoni njërës lirë për shfarë. Ajte më të arrëzëm e lirë amës, ajte i lja unë ti, i thash nati djallit për dëzë dje. Me djemë se ty po dhe, ajte, të arrëzëm e lirë amës. Po dalin të fliqë këtyre me këta palasha që kanë 30 vjetë që majnë pengë. Një popull, një shtetë që kanë shkatëru, një shtetë që kanë vje dhe grabit, një shtetë pasurinë komptare, pronën private. Dhe fletë ajo Argjita, dele fletë pa pikë në turbit që Berisha ka dhënë kaqë prona private. Që ka dhënë? E kam përseriti qinerë, unë kam pronë private, mrena në Tiranë. Argjita ku ka pronë private? Ati e kullën, ati e busko finit e? Ku ka pas pronë private? A e të si, pra ne përten ti, pasaj ka njërës militantë qorra. Ka njërës që janë të inkriminuar, ka njërës që nuk din bëjnë gjëtë tjetët dhe dhënë tjetët, edhe rrinë me bejtë. Por, kjo partima e men hila... Ti thua që edhe nëse ja lë Berisha, ose edhe nëse si ja lë, ajo si parti është destinuar drejtë zhdukje, drejtë kurjes. Po mi, a e kuptoni mërë hila, ka 12 vjetë, dëshkë edhe 4 tjera 16 vjetë. Gjatë tyre 12 vjetëve, qarë progresi ka pas kjo partij? Në sujti, hajde, ti morim gjithë analistat që shkënë në përstudje televizive dhe që thënë tre banda e katër banda, si tos kjo bojnë që është bo bozma atë tre banda e katër banda e një band, që si vjetë turp, është nërit 97, është nërit me armë e rëzu Berishën, eta që të thonë bim Berisha, pëse, dhe flasin këto analistë për moral, nga i mërë fare, dhe bojnë, i mërë nga i njëri i njërë, nga i njëri që ka bërë korupcion, nga i njëri që ka vjetë para shtetit, që ka përfitu në përmes media, dhe bëjnë moral të. A të një analizë më të bëjnë moral në përstudje televizive, se i divë që janë studje televizive. Dhe, për të nejtë fuqi, du në majkët gjendje paralizët që tjetë dhe Berisha dhe Rama, dhe shkoj që këtë bëjnë të analizët dhe të morën lekët. Në përstudje, në për banaqët televizive. Për atë për median Rama që ka drejtë, ka drejtë nga nota ditë, ka zonë dhe qarë ka zonë. Ka zonë, bilet bëf ka zonë, fare. Dhe më dhënë, ti, analizë dhe pitja parë, qa progresi ka kjo parti? Dhe ta kam thonë, ila është një turpë, është një marzi, është, dhe më dhënë, ose je i kapur, që akoma e gjithë media meret natë për natë në balkonin e Berishës, meret në Berishën me një gjëtë bekur, dhe që të prodhoj diçka të re, dhe që të krijoj mundësin për diçka të re, a që ta mundet. Më po, jam dhe akord, unë nuk kam në i besim më gato, po më mirë të kryoj mundësi, të kryoj, të japje tension,
këtyre llapave që janë këto dentriçi, që janë provu që kanë një kartë rurale, mund të jenë shërbësira dhe këta. Po të paktën nuk janë provu, sa ti provojmë. Kurse këta janë provu dhe të provu 30 vjet. Skeçi qit më këtyne. Këto do më thonë është të fysh veten që shkosh bas këtyre. Është mos kesh respekt për veten. Shiko, Demalia, ajo që me të vërtet them që është një mënyrë perfide për të fshehur që jemi me Berishën, është hajde të rrëzojmë ramën se kushdo që vjen mbrapa është më i mirë. Problemi është që ai që është mbrapa është Berisha. Dhe hajde rrëzojmë ramën, jam dakord me ty. Po ti thuj që duhet të vi Berisha, se më duket më ashtu. Por Berisha është i stër provuar. Ore, po t'jem burra këto, po lene ma që po t'jem burra këto, këta janë, ore, qa të tema, Ila? Sepse, digjo, Ila, ne i ndajmë gjona, nuk janë ndame. Kjo është shëqëria shqiptare. Ne në vetë vetë si shëqëri kemi shpirt korruptit. Nuk jemi ne. Demalia, ne jemi oriental, neve nuk fusim kreativitetin, nuk fusim që unë jetoj në përmjet aftësive të mija, në përmjet shkollës, kualifikimeve. Ne jemi oriental, ne presim që pushtetit na hedhi diçkat, na hedhi një copë, na hedhi një... Do me thënë, e kemi eksistencën tonë të bazuar tek grabitja, sepse deri sa ti pret që pushtetit të hedhi copën, ti nuk ke parime morale se qarë bën pushteti, a vjen pushteti nga diktatura, apo vjen pushteti nga demokracia. Ti je sklavi pushtetit. Kjo është thelbi, Hila. Kjo është thelbi dhe kjo është dallimi midis lindjes dhe perëndimit. Pra, në perëndim, as më bëhet vonë mu pushtetin. Fare. As për presidentin, as për zëzëve, ta që më bëhen zgjedhjet, kam arritur për herë parë që sinqerisht nuk du të votoj, se është kryer në një kaljozik, kjo fushatë. Do në banalitet fare. Po problemi është që këtu nuk kam nevoje, kanë kriju këto, se aje që theti këta ka janë kreativitet, këta punojnë për vete, nuk kam nevoje, nuk ka që ambo shteti mu më, fare. Unë kam general menedjerin tim është me Trumpin, unë jam me demokratët, po aja si bëhet vonës dhe me që një jam unë, bëjmë lafë aty, nuk me hekë mu prej punë e pse jam unë me demokratët. Pra, kurse në Shqipëri është kjo që të njemi mështu, që të najapi shteti dhe jemi mësut najapi pushtusi. Erdi Turqia, ile dhe këtu mëllët gjithë në sapion që jemi në vazhëmësi, 70, 90, 80 sa për që nuk thymë në mësliman. Vetëm për qenë komfort me pushtusin. Bota u vranë, Spanja u vra, Greqia që themi ne u vra, u botë sopa. Ne thymë la e dërzu në themë. Për ne nuk kemi dhe moral e kur predikojë moral. Po të shita, pa. Po, shifë, Marhila, krye gjysh sot është një ish oficer, një antar partia të isë është krye gjyshi i shëqatës botërore. Po, si më kundë odhin kundë botë, është gjë spirituale. E kuptet? Dhe unë mendoj që, Demalia, që një ndër arsyet kryesore që ne vazhdojmë me komunizmin, ndërko që ata që e luftuan realisht komunizmin, që janë Amerikanët dhe Europa përndimore, e kanë harru, nuk e kanë më kauz luftën kundër komunizmin, se komunizmi ka vdek. Mirë po neve, duke qënë popull jo kreativ, duke qënë popull i cili kapemi gjithmon mbas një ide në mënyrë që asa ide që na jep mundësin të jetojnë papunuar. Kush na jep mundësin të jetojnë papunuar? Na jep mundësin të rime Sali Berishën që lufton kundër mbulimeve të erës, sepse po erdi Sali Berisha ne do fillojmë punë në dogana në tatime në do ham qyllë, do ruajmë. Ila, nuk ishte gjë dje, ma prura, dje ledzova një që ishte një shef i ndërhyrje shpet Shkodrës, a nuk e di që ka qenë protest e ka bo këtë dhe ishte në kërkim. Ka qenë mësus fisurture në kone komunizmit në Shkodrë, majmen. Po, ka shti kun odh një njëri që ka qenë, përse këto boni vërgjë. Ore, kun odh një njëri që ka qenë drejtu si një policia, një ndërhyrje shpet, që ka qenë, a nuk e di, dhe shkojt ashtë të futët në adolescentët dhe djegjë dhe të bojnë dhe që t'inaloj sepse është shtetit. Dhe kur marrin shambull këto pas taj, djegjën e senatit su me 6 janar, të qapa qullë, se të skanas, të skanas dësë, të kënë dëpë, shkojt a djegjën, ma po të thejmë prapë, në shkojnë me ta djegjën e ramën
me gjithë këta tjerë, me Gjek Markën, po Gjek Markën kishe vu dhe Shamin. Po ku bëhet revolucion me Shamin? Këta kam fshi kjërat me mëngë me zaketët, sa si na vendhe Shamin këta. A kuptovi që e palaqës, të kërëj në veri, sa i shef më. Sa i shef kërëj në veri, gjenë u rejtje, nuk kërëj se u rejtja, me pas u rejtja është gjojë madhe, është emocion u rejtja. Po këta të janë në veri, më të amon qyre. Qyre. Dhe për ne nuk i do njëri, nuk i do qytetaria, katonaria, po qytetaria, nuk mund pranoj qytetaria këto njërë. Dhe ajo që i mungon Shqipëris, pas i se thamë, ajo që theti që ne jemi shpirë që du me pushtetin, që na japi pushtetin, presin punën, këto që dalin që hudhin e i gjokë, këto kanë hapti të vi Berisha dhe të mori njoni shef policie tjetër dretor doganës, që të vijë dhe nuk e kanë halë. Kur flasin pas taj, që ne po e bëjmë për interesin publik, po si si u vjetë turp more pada që përmen një interesin publik. Ju s'keni as interes publik, as interes abdheo, as interes kombi, as interes familjar. Ju jeni ca qapacule, hajdutën, cuba, që keni sundu këtë vend për 30 vjetë. Këta jeni ju. Dhe kështu duhet folë këtyne, dhe jësë janë alisë kurva, kire drevin e s'për drevin, dhe dridhen para dumës, se mos i heki pagesën duma, dhe tonë që Saljani dhe jesë kryetari i arshëm i Partisë Demokratike. Po këta janë palacëm, ku që janë ato graki i prajën shpikë të qëtë bëzira. Demalia, se një sa me ta thonë, ne nuk kemi politikë, por nuk kemi as media hila. Se shërësion, këtë prodho kjo shëkjëri, pra në kjo se në djek isha shkrujt, kur thot, konica një, që thot për moralin, Shqipëri sot i mungon, jo ligjet, i mungon moralin, dhe Shqipëria do të filloj edukimin e moralin. Pra ne nuk kemi, dhe thot atë, pra pikërish dalim ka kjo, ve to që dalim fri Berisha. Mimo, nuk po, është verditin dhe dajati drejtësia, si i kanë fatë, si i kanë gjonat, për mendimin tim, a i ka nga rkesat mlaja, jo vetëm kjo është i kafet e në gjmijet, mendimin tim, a i sa kam një orion. Po, 4 janari, po Gërdeci, po 97, po 98, si mëri nuk kanë gjitha këtije, dhe kjo që e ka i papashëm, kjo që e ka Mojsiu që nga ka arë me shpëtu Shqipëri, nga balkoni. Problemi është që, ore zotëri, thotë Konica, është në gjdo dhe në të botës, thotë ka vrasës, kriminel, hajdu, cuba, thotë. Dhe do të kezë. Por, në asë një vënd të qytetruar, thotë. Hajdutit, kriminelit, banditit, nuk i hapin ullë, thotë. Edhe në qovë se dë një gjyq për mungjes të provash e në djetë për jashtë. Demalia. Demalia. Është një vënd në faqet dhejot ku hajdutin, subin, kriminelin, këto që darin fri, e marin thot dhe e bëjnë udheke, se bëjnë ero. Të dhënë thëtë në përsalonët e Europës e shojnë por si një shtazë, e shikojnë me neveri dhe nuk duan të edhe gjënëmrin. Në këtë gjëndë jemi. Demalia, atëhere, vetëm në vitin 2022, në Gjermani janë regjistruar 57.214 shpikje në zyrën e patentave që regjistronë shpikjet e reja, në Gjermani janë regjistruar 57.214. Vetëm në Gjermani është vëndi parë për frymë popullësiet, për patenta, për shpikje, dhe vëndi dytë në basë shtetet bashkuara e cila ka një 30% më shumë, nuk s'po ju jutë ashtë ti kontrolloj. E disa ka gjithë lindja, zero. Zero shpikje. Ajë që thamë për kreativitetit. Një gjithë si përmene lindje, po Shqipëria, minus 1.000 euro. Minus 52.000. Mori Ila, ku e kjeti kreativitetin? Ku ke njës që janë bëhë këtër që kësën të oligarkët? Të të që në asë oligarkët, e në hajdu të ordinerë. Ke njës që janë bëhë pasur? A ke pa me bo një park sportiv? A ke ba me nërët një shkollë? Ore këtu milion, këtu, Universitetit Champlain, në Vermont, që është nga universitetet e njërë në Amerikë, është një kampus i madhë që ka qenë pron e dy, e një burë dhe një gruje,
në vitet 1900, 1800, po, në fundin 1800, se së majme dhe se më da kërkoj, ja kanë dhënë për të bërë universitet dhe ka emrin e tyre, sa Champlain. Pra, i gjitha i kampus, po sa është i kampus, është, si me thonë, nga Skënderbeu, deri ke Zoguzi, edhe me arë, që nga të remi e Rumullak. Po qarë vilash, qarë gjënësht, ja kanë dhënë. Pra, ku keti të tjil njërës? Ti ke sa oligarki, thënë të oligarki, të për mua së oligarki, janë këta ordinerë, hajdut, njërës që kanë bodhe shërbime kunder vëndës tyne. Shiko, pa i hyrë kësaj teme, por jo, ajo... Dhe, shfarë kanë bërë ato? Kanë bërë një universitet që jërë sot studion studenta dhe ka dhe bursa që jepen nga fondi i kësaj familje. Kurse Shqipni ku ke parë? Shqipni, oligarët kënë e lujnë kazino. Një sekundë. Se... Do më thonë, mendoj, po, jo, to mendoj këtu. Mos më shpërqëndro, burse. Jo, shpërqëndro, për dhe të të që në qarë legati do lejnë, asë ma si kanë arrit pa ushtu, dhe janë shumë universitete kështu, janë shumë bursa shkollës që i jipen kështu, janë shumë që i jipen kështu. Pra, po pikërisht pra, këtu doja të dinja. Ta kisha fjallën ke kreativitetit. Doja të dinja te psikologjia që kemi. Neve nuk investojmë të truri. Ti shiko që janë bërë universiteteve në Shqipëri. I shpërndau Gens Polos i fara kungulli universitetet. Do me thënë, arritëm deri aty sa veshim universitetet ven emra telenovela, është njëri vuri vitrinat, se ka pasen një telenovel në 100 vitrinat, italiane, ja vuri vitrinat. Tjetëri ja vuri kristali. Pse në mënyrë që të t'i ktheni në fabrik diplomash. Dhe sot, një universitet, në qovë se do futejmë me kriteret e përëndimit, nuk mund të konsiderohet asë shkollë mesme, sepse nuk kanë laborator. Alfa, në qovë se mamme në komunizmin edhe një shkollë e mesme, kishte laboratorin e kimisa dhe të fizikës. Sot, universitetet nuk e kanë. E kishën të dveçare, ma e kemi pas në kebe, dera dhe laboratorin. E kimisë. Pra ndaj, pra. I gjëto e provetë, adjona, ti bëjshë. Prandaj pra. Kështu që ti sot ore lënë anën ideologjike, lënë anën ideologjike. Shkollës në Verozhë sakt nuk i afrohen. Shkollës së regjimit të Verozhës, ka për shkencat eksakte, mjeksi që ka marrë Berisa të mjekti as ka qenë, mos ja heqim atë që ka. Mjekti as edhe nga më taftë ashtu është përbindësh. Po problemi është ti shkollën, hiqja shkollat ideologjike, artin e këto budalliqe të tjera e marxizmin e shajt, kishim të filozofin e të, po shkencat eksakte ti kanë qenë në burë, nuk mërë se do të shkollër, më pa dhonë provinë. Pra, Demalia, i binte që Gjermania regjistron 700 shpike për 1 milion banorë, i bie që Shqipëria duhet të kishtë regjistruar minimalisht 1800 shpike, e di që i thonë 1800 të regjistronin. Ore, si kur të kishin shpikur kanachen e burë, në kote në Verozhës shpikën kanachen të pakën me kapraj. Po, ky tanë hoxha i shpikur bëjtë kanachet, që më thej boni televizionin të topë. A më kupton, shpikën kanachen e burë, me kaprajnë, të pakën një shpikje u bo. Nuk kanë, se e vrasin vetë, kjo që i thamë, që i fillo që me Turqinë, mra, pa është vetë në tyra jonë, që ne vrasin menin si me vjetë, si me i shërbjë ati që janë pushtet, që të profitoj, që shifë me njërës, sa koncepti, njërës që kanë pronën e vetë, thonë nuk merë prona pa dhonë lejë. Po si me mollën ti, dhe jatë lejku me morë mollën ti. Pronën t'ive, dhe më në është kulturë më kjo punë, dhe nuk është kollaj, po të themon ne fakesi, po brezi jonë do kaloj, brezi ri po edukohet për isë. Brezi ri, ja pra brezi ri janë këtë sotë. Këto që kesot në pëdën, pësë me kretarën, brezirian. E kjo më shqetson mua, këta të rinjë që shkojnë të forumet rinore të partive, ku janë vërtet sa trushplarë, që mendojnë që nesër dej do vim në pushtetë. Unë baj mënd, kur erdi Ilir Meta në Ministrit i Jashme, vuri drejtor të përgjithshëm ca Elifi Matrak që nuk dinin nga lidhe i gomarë, drejtor të përgjithshëm, vetëm se ishin zarat e ti. Dhe ti e kishe ministrinë e jashme të mbushur me, tashti ka një kur një pjesë dërmusë atyre, ca kanë dalë në pension, ca janë larguar fare,
Ndërkohë që ti e kishe ministrinë e jashtme të mbushur me njerëz të cilët kishin brum, kishin. Jo më jo, këta s'duan me ditë. Këta shkojnë e vën, pse vën atë militantin sepse thonë, nesër dej do më duhet ky. Do më duhet me vjedh vota, do më duhet me mbledh vota, do më duhet me kriju modelin që këtu pa punuar ti mund të bësh para. Jo, po jo vetëm atë ila, po probleme i duhet sepse atë kanë kontroll, një njerëz që ka formim, një njerëz që ka bindje. Një njerëz që njeh profesionin, ka dhe personalitetin. Pra ti nuk mund të përdorësh mos ti çdo ti. Ka një hierarki, po këtu, për shkak të sakrate japin dorëheqjen, hiken. Në Shqipëri nuk nifet sistemi dorëheqjes, apo. Ti thu kreativitet. Po më thuaj një çik më hila, se ti shkove shumë ke popli. Po ti kryetarin e shkencave sot, Skënder Gjinushin, që ka qenë një njëri i afër matematikë, sa ka bo një gjo, ka 20 vjet, një gjo që ka shkruajt një studim që ka bo. Kryetari Akademisë Shkenca, një njëri që ka banu në Francë dhe ka qenë i afër matematikë, ka marru shkelkyshë matematikë, qëfar ka bo ai një gjo krijuese? Mësujti mu. E vetë një gjo krijuese që i ka bo, që i shiti partinë të ndoshit. Shiko, Skënder... Qa pretin nga popullë thjeshtë? Ti që palatë të tjeshtë i ka drejtu këtë vetë. Ka qenë kryetari kuvendit, ka qenë minister, ka qenë drejqi, jo më jo të themi të dyja onët, pribje. Ti e ka shqitë për partinë, viti shumë mirë që e ka shqitë partinë. Kur bëri, o Demalia, të lutëm se ke, o Demalia, një moment rëbur, se ke një drejt vesi që e ve mitralozin si në Lazarat, e a fut 360 gradë, që ku në kazët, tani, unë për diskutoj për Berishën ti, si shqiti, adhe, Skënder Gjinushi, vaja Skënder Gjinushi, ka kërë pun, Skënder, o në falë, Skënder Gjinushi, ne ke në zjedhje, se ke në zjedhje, iguaj, marën pun vetë, iguaj. Me gjithatë, Skënder Gjinushi, ka po sistemin arsimor, kur ishte ministër i Ramizalis, që tirës nuk e harin do të sot. Sot nuk e harin do të. Sepse po të dalin mut nga shkolla. Shkolla e mesme të dalin trangull. Ndërsa i Skënder Gjinushi, boni një sistem arsimor perfekt. Mori sistemin francez e futi. Jam dakord, se po mbo me mrojt Skënder Gjinushi, se s'ka manë asajshë. Problemi është që ty aty të kanë stopu. Aty të janë stopuar. A të asun të ashtë që mori të timit të radiozin. Kjo që se e tje shumë e vështetje, a i ka bo sistemin e shkollor dhe njëzit që dilëshin atë nga nërëzit për matematikën e gjithë sistemin e boni modern. Në vitët 78 ka qenë, në vitët 77-78 ka ardhej. Ne, masin fikjen vërozën, 76. Pra, unë të fazit që shumë ja. Por problemi është që a i ka shi matë në vjetës, jo fut këti lumi. Jo, ke një problem, Shikov, Skënder Gjinushi nuk ka qenë përcaktu si sistemit. Ty sistemi ta ka përcaktu Sali Berisha, që ty ta ka shkatru komplet sistemin e instituteve. Ore, ti e di që dikur ke pas, Demalia, dikur ke pas një institut farash, sot ti farat i importon nga Holanda dhe të del Shalqini si kungull. Sot nuk ke fara, po ke kë. Okej? A më kupton? Problemi është që... është modeli aty. Shpo du më kap me Skënder Gjinushi, se Skënder Gjinushi numëror topi njështet. Ore, doli më apeti kreativitetit. Pra, një njëri që është ka që janë. Që është janë. Si së tash për Berishën. Po s'ke qa bënë, o Demalia, s'ke qa bënë se bënë i Berisha. E këthe u Akademinë e Shkencave. Dhe ti sot, ke gjithfar mitomanësh që thonë, fjala luftëtar vjen nga luftë e artë. Ke gjithfar që më ndurishë? Ore, nuk më ndërën do të njëri i mu hila. Unë jam a i që jam, mosë si të tash i për temë, si që të tash për Berishën, ki si mjekë, si kardiolog, ka qenë absolut, shumë i aftë, ti aftën Qezari që e të ko Qezari. Shiko, a e mbyllim këtë, më qafë se e kalum, unë më merë më Berishën, ti ka, Skënder Gjinushi është arru fare, është në fund, vetë për merë me Skënder Gjinushi, në mamë tjerë. Po dhe Berisha më që i arru, po kushe pytë më Berisha, nuk ka asë impact mërë, nuk ka asë impact, impactin e ka nga ju, me i gërë ti hitë, nëtë për nëtë, se të kini që hitë Berishën, kushe pytë më, nuk ka në vje kësë Berisha, e pa vje mërë borë, ka pes majmuna që dalin aty, fri Berisha nëtë për nëtë, edhe kaqë, është bo komedi më të... Liri demokraci, ata mëllim se shkoj një... Një orë 10 minuta. Në të ardhmen kjo dhe të bojët komedi, kjo e balkonit. Dhe dali di kushit a bojë komedi. Demalia, falenderit që ishe sot me mua.
Faleminderit, si nuk rrit dot ta bërtit me ty, më jam kaq i qet, kaq i urt. Kit me zot. Ok, kjo tregon që ke edhe ti për me nxit debatin dhe me nxit sherrin. Pa mirë ma ti, nuk është se, nuk, se zhjesh vetëm me mua, ti zhjesh në përgjith panelet ku shkon të shni, më thëmë drejtën. Zhjesh më ta, nuk zhjesh të ma thoni, zhjesh më, nuk zhjesh më, kam temperamentin, kam zërin të tjilë. Se jam malësor, e kam zërin e fort, për qishëm, se kemi pas bërtit nga malin malë. Jo, faleminderit. Sa? Natën. Faleminderit dhe juve që na ndoqët, natën e mirë.